Përshëndetje të gjithëve. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Klan. Do të kemi sot të ftuar në studio një blogere shumë të njohur, gjithmonë vjen në programin ton për të folur për trendet e modës sepse moda fashioni është pasioni i saj. Por këtë herë ndryshe nga çdo herë tjetër vjen për të folur për një ngjarje shumë të bukur tashmë që i ka ndodhur në jetë, na ka surprizuar të gjithëve teksa mësuam lajmin, pikërisht për shtatzanin e saj. Bëhet fjala për Angelina Kotorin, blogeren e mirënjohur të cilën e shohim në këtë moment në ekran, ja duke ngrënë si çdo mama në pritje, si një grua shtatzënë e cila ndoshta ka një oreks më të madh në periudhën e shtatzanis. Është muajin e saj të 5, vjen sot në studion tonë në një intervistë ekskluzive për të na rrëfyer të gjitha të pathënat. Flet për herë të parë pra për këtë moment të bukur që është duke kaluar. E presim Angelina Kotorin. Angelina! Përshëndetje Rodina. Po ti je shumë e re, sa vjeç je Angelina? 27. Ah, 27. Okej, mirë. Po tregoj e vogël, ndoshta nga që jam të vogël, por mendoj që është mosha perfekte të paktën tek unë. Dhe unë të uroj me gjithë zemër. Shumë faleminderit. Shkon fare gjithë, është një lajm shumë i bukur. Jeta jote do të ndryshojë komplet, me siguri ka filluar të ndryshojë që tani. Ka filluar që tani. Por që patjetër do të fillojë më pas një kapitull tërësisht i ri në jetën tënde. Dhe unë i mrekullueshëm, Shumë faleminderit. Faleminderit. Duhet të kaq bukur të shkon. Shumë faleminderit. Nur tjetër. Po, e dëgjoj shpesh, jam duke e shijuar. Realisht jam duke e shijuar. Është një eksperiencë e re normalisht për mua dhe me zipres. Je në muajin e 5, kështu që do të na rrëfesh plot gjëra. Po, patjetër. Tashmë, nga kjo përvojë jotja e re, është herë e parë që ti e shijon shtatzanin, kështu që çdo gjë për ty është e panjohur e re, me siguri lexon në këtë periudhë shumë libra, ka. Jam gjithkohës në libra dhe internet. Libra dhe internet, duke pyetur dhe mikeshat e mia që kanë kaluar si eksperiencë, dhe pse kam idenë shtatzanit janë shumë ndryshe dhe jo të gjitha janë njësoj, përjetohen ndryshe sigurisht. Unë jam duke përjetuar shumë mirë. Jam duke e shijuar, sigurisht fillimet kanë qenë pak me siklete, sikletet e shtatzanis. Ja, do të na i thosh, do të ndalojmë moment pas momenti, por unë dua të sjellim pak atë fotot e bukura që ti tashmë ke publikuar të periudhës shtatzanis, kështu që kemi përgatitur një kolazh të bukur me to, le t'i shojmë. Po. A, sa foto të bukura. Po, dhe... Blogerit në fakt nuk vuajn për foto asnjëherë, po imagjinoa në momentet e shtatzanis kur ti kërceje. Në fakt po shikoja dhe disa foto që aty mundohesh atë ta fshija në Instagram në rrjetet e mia sociale, sepse mendoja që ishte shumë herë dhe ishte një gjë që doja ta shijoja për veten time, jo ta ndaja me ndiksit e mi, akoma nuk isha gati, por që filluan dyshimet dhe komentet, Angelina një ndryshim po shohim tek ty, je shëndoshur, na trego, derisa thash okay, po e zbuloj, dhe pse doja ta mbaja akoma ma të fshet për vetë faktin ta shijoja për veten çdo gjë. Edhe në fakt zgjodhe ishte muaj i 5, po, momenti kur ti vendose ta zbulosh edhe për të tjerët. Momenti i parë kur zbulove për veten tënde, si e përjetove? Në fakt ka qenë ditën e planifikuar? Po, e planifikuar, ka qenë ditën e ditëlindjes që un kam bërë testin e shtatzanisë edhe doli pozitiv. Ka qenë reagimi i mamit shumë interesant se un i çoj në WhatsApp foton e i kisha treguar sigurisht dëshirën time dhe të partnerit të Kristit për të patur një fëmijë së bashku, sigurisht që ishin dakord familjarët dhe kur i çoj testin në WhatsApp, thotë je pozitive me Covid. Edhe ndërkohë që e marrë sqaroi jo më as testi. Covidi na ka bërë të harrojmë gjithçka tjetër, pra ekziston çdo gjë. Po. Është drejt. Dhe sigurisht emocionuese për mua, ishte planifikuar, e prisnim, por që nuk e dija që mund të ndodhte kaq herët. Dhe pse e provuam sigurisht. Je gati? Undive gati në momentin që morë vesh lajmin? Jo. Si përjetove? Realisht akoma dhe tani në momentin që mendoj them jam apo nuk jam gati, sepse duket diçka dhe pak sigurieta do ndryshoj, dhe pse unë kam marrë sigurisht me shumë pozitivitet, fëmia është bekim, unë jam partizane e familjeve të mëdha, dua të kem 3-4 fëmijë, prandaj edhe ndoshta mendova tani si fëmijën e parë 27 vjeç që pastaj të kem kohë me avantazh. Dash zoti sigurisht. Dhe sigurisht emocionuese si për mua, për familjarët, lajmi i parë që mora. Momenti kur ja dhe partneri tonë nuk ishte në Shqipëri në fakt ditën e ditëlindjes që unë bëra dhe testin siç e thash, por sigurisht që u gëzua dhe uroj më të mirën të na shkonte sa më mbar. Si jeni njohur ju të dy? Nuk e di, u kam pyetur herë tjetër? Jo, nuk kemi folur për këtë temë. E ka emrin Kristi. Kristi, po, kemi gati 11 vite bëjmë në qershor së bashku. Kemi qenë shokë të ngushtë. Kemi qenë adoleshentë të dy kur kemi patur shoqërinë përbashkët, më pas filluam të ishim shok, duke dalë për kafe si shok, derisa zbuluam ndjenjat. Në fillim ishim të vogël, sigurisht dhe nuk e dinim se çfarë po ndodhte, por
Shkoj mirë. Shkoj mirë dhe ja, ku sot jeni sot duke krijuar një familje. Praktikisht në prakt të qenurit prindër, mezi po e prisni. Ti ke zbuluar edhe gjininë të bebit, për cilin ne jemi duke folur edhe s'po e them tani sepse dua që dhe teleshikuesit ata që ndoshta nuk të kanë ndjekur dhe se kanë mësuar këtë lajm në Instagram, të zbulojnë gjininë nëpërmjet videos që ne do të shfaqim tani, kështu e njëjta video me cilën ti e zbulove edhe në mediat e tua sociale. Është një moment shumë i bukur, le ta shumë interesant, po. Dhe është djalë. Po, është djalë, në faktun e partneri e dinim, duhet ta them këtë. Edhe sigurisht ishim të përgatitur, thjesht e bëm këtë gjë për familjarët tan, sepse ishin ndarë në grupe, disa mendonin vajzë, disa mendonin djalë, dhe shumë interesante. Organizuam diçka të vogël brenda kushteve që lejohen, sepse jemi në periudhë pak të vështirë, me familjarët, më të afër me ta, një fest shumë të vogël dhe private dhe zbuluam. Ne ishim përgatitur dhe sigurisht dhe pse e dinim na kapën ato emocione dhe të dy duke parë pupla që dolën blu përsëri duke i parë dhe duke përjetuar po njësoj sikur e zbuluam gjinin të dy. Kishte ndonjë preferencë ndërkohë për gjinin? Do të ndoje që fëmia e parë ndoshta të ishte një do doja aty ishte vajzë, por jam e bekuar dhe pse është djalë përsëri absolutisht. Do jetë tjetri. Padyshim. Bebia tjetër do të jetë vajzë. Mendoja vajzë gjithmonë duke qenë se okay, do vishet njësoj si unë, duke krijuar disa situata së bashku, por që dhe me djalë jam shumë e lumtur. Në fillim u surprizova, thash si do jem unë me një djalë, duke rritur një djalë, por do jetë një sfidë shumë e këndshme për mua. Jam rritur me smotrash, jemi rritur në familje që jemi tre vajza dhe një djalë, dhe prandaj është edhe kjo dëshira e madhe, por që jam vërtet e lumtur. Është një ndër periudhat më të mira të jetës time. Ma e jote u gëzua? Pa dyshim që po, si mami im, si mamaja e partnerit e Kristi, gjithashtu. U gëzuan se po bëhen gjyshe për herë të parë. Që është një pi parë në familje. Po, një pi parë në familje. Shumë bukur. Dhe po më thojë që muajt e parë nuk kanë qenë shumë të lehtë, niset më tregon? Po, me sikletet, me përzierjet, nuk kam patur shumë energji dhe pata mungesë 2 muaj në blogun tim. Ishte sfidë më vete të kisha mungesë në blog. 2 muaj nuk e postuar asgjë? 3-4 foto, duke qenë se unë postoj për ditë foto dhe jam në kontakt gjithkohës me ndjekësit e mi, aty e bëra një lajmërim që do më duhet të pushoj, disa menduan që mund të isha smur, pa qef, nuk dhash një shpjegim, prita sa të jepe lajmi dhe do e kuptoni dhe gja e kuptuan, dhe ka patur sikletet e veta, nuk isha mësuar që të kisha një jetë brënda në shtëpi, të përtoja në thonjë, za për të bërë foto, shoqe që më thoshin hajde, vishu, dal, unë ndërkoj që thjesht doja të pushoja dhe të rria vetëm. Ishe nevojë për qetësi? Isha nevojë për qetësi, sepse edhe ushqimi dhe oreksi nuk filloj. Mendoja se do të fillon të oreksi direkte. Unë jam edhe pak peshe dobët në trup edhe sigurisht ngella pa energji. Po ndërkohë me oriks tani si je? Tani jam mirë, jam mbushur. Shiqur. Je me atë të orin që hapi. Madje un kam shtuar. Ti mban, kështu. Madje sa për dy. Po, fiks. Madje un kam shtuar 7 deri në 8 kg mos gaboj dhe jam shumë e lumtur. I kam bërë foto peshore dhe inshallah nuk po i humbas. Ke dashur gjithmonë që do shtoje në pesë. Gjithmonë në shtera parë që un jam e mbushur dhe gjithonë që më shkon dhe inshallah smikin kur kilet. Po, dashur, që shumë elegante, shumë bukur një blogger e mirëfillt. Si e mendon lindjen, do doje që të lindje në mënyrë natyrale apo planifikon të bësh një cesarian? Mendoj në lindje natyrale. Tani fillon vendoset pak ashtu. Po, mendoj në lindje natyrale, nëse çdo gjë shkon mirë, por në rast se mjeku këshillon diçka tjetër, padyshim çka të jetë më e mira për mua dhe për fëmijën. Ndiqesh sistematikisht me një padyshim që po, padyshim që po. Më the ushqimi i preferuar tani, ke një neps për një ushqim caktuar? Akoma jo, ananasi, sallatat, këto janë te ananasi, tek frutat, akoma nuk e kam një ushqim që të them, ok, atë dua, do më thonë. Po pris që ndoshta këto 4 muaj do jenë pak më të vrullshëm në ushqim. Po ka një ushqim që do kanë thënë për shumë që këto duhet ta konsumosh me shumicë sepse i bën mirë bebes. Avokado, banane, dhe sigurisht që të dyja këto i kam. Avokadon që e konsumoj tek sallatrat, sallatra në kushte në shtëpi, sigurisht sepse ndjek atë rregullin që mos u shej jashtë, krudot jo, sallatat duhet larë, sigurisht që i përgatis në shtëpi, dhe bananet, frutat, pa dyshim. E do mund ushqim qëfar organizmi kërkon pa u sforcuar, dhe kjo ishe një këshill kryesore që mos e sforco veten, ha qëfar të hajet. Jetojmë në një ko Covid-i, ku së përrisht, se cili këto e vërtet edhe shumë është ndryshe normale. Shumë njërë është tonë përse si të ka kufizuar ty, do me thënë, ka momentet të cilë do doje të ishe pak më e lirë për ta jetuar shtë zanin tënde? Mendoj se diri tani e kam përbaluar shumë mirë.
nuk mendoj se më ka kufizuar, mendoj që jam okay. Edhe them se është një periudhë shumë e mirë sepse as nuk dua dhe vetë të dal që të konsumoj darkat jashtë. Na mbledhaj ora 8 në shtëpi bashkë me partnerin, jemi okay duke parë televizor dhe duke e shijuar të dy së bashku. Ndoshta po mos ishte periudha pandemisë, do ishim më të hallakatur në punët tona, dhe mendoj që okay. Është mirë. Ke filluar të mendosh për blerjet? Kur u bë festa në fakt. Për veshjet e bebes, po, veshjet e para, mi soli motra madhe që jeton në Amerikë, gjeti mundësi mi dërgoj me dikë dhe më soli pa fund, asaj a tha gjini në fakt, që në fillim, dhe dinte dhe sforcoja me madhe ishte që unë duhet të mbaja këto robat e fsheura në dollap që mos më të shikoni familjarë, dhe ishte ashtë kjullë, ashtë ash të bukura, po daloheshin që ishin për qunë, e vetëm i shikoja vetë, Ilia, okej. Okay. Dhe kam një garderob të vogël të bebit, mendoj që është akoma herët, sigurisht për të bërë shopping për karrocën, për krevatin, apo gjërat e tjera elementare që duen. Pata dhe roba se erdhën dhurat nga familjarët tanë tek festa, me ngjyrë neutrale. Po, disa kishin nga buar pak, ishte dhe rozat, për s'ka problem. Por që është një garderobe vogël e bebushit. Dhe ti si vlogere, këtë periudh, ke ndërmend që ta shfryzosh, sepse më herët ti e ke bërë diçka të tillë, se është pjesë tashmë e profesionit tënd, bashkëpunimi me kompani të ndryshme, me brende të ndryshme. Më kanë ardhur disa oferta. Si një mama e re që do kesh përvoja eksperienca të tjera, pra do të shtohet rrethi i aktivitetit tënd. Po, më kanë ardhur disa oferta në fakt për bashkëpunim, por partneri është pak i kufizuar dhe sigurisht këtë gjë e ndaj edhe me të, sepse nuk është më pjesë vetëm e imja. Nuk dëshiron që të ekspozohet shumë fëmia si fillim dhe jo të jetë pjesë e reklamave apo marketingut në blogun tim. Mendoj që në fillim do jetë pak i përjashtuar dhe më pas mund të filloj ta përfshi në blog. Por do e vazhdoj blogun, ndoshta për dhënë këshilla tashmë në 4 muajt e fundit që dhe barku fillon dhe duket më shumë, se çfarë të veshim për mamat shtatzan, se si të dukemi dhe ngjyrat që na presin. Sa shumë ka për të thënë, është. Po, shumë, është temë tjetër. Më vete. Garderoba jote ndërkohë ka ndryshuar? Ka ndryshuar, po. Ka ndryshuar që tek numri, tek masat, nuk marr më small, por marr medium large që në belt i kem sa më të lirshme. Edhe tek stili, po mendoj të ndryshoj edhe pak stilin, por që e kam gabim këtë gjë, do jem përsëri ajo Angelina e ngjyrave, Angelina e se si do ta ndoje ta ndryshoj stilin. Nuk e di, të përshtatesha pak në një stil më serioz, por e di që s'doja dal dot. Shkon gjithmonë në zemra tek ngjyrat apo jo? Tek ngjyrat edhe tek stili që un jam, tek Angelina me gëshetat, me flokët, me ngjyra. Tani ngjyra vesh edhe mbretëreshë anglisë. Pa dyshim që po, pa dyshim që po. Vesh, po unë egzageroj pak ato miksimet e mija. Mirë, kështu që po bëhesh gati, do me thëmë, gjithë është duke shkuar mirë. Po, jemi duke reguar, dhe dhomën e gjumit. Po e bën gati dhe dhomën e gjumit, pra po bëhesh gati të prindërosh, edhe pse prindërimi fillon praktikisht në shtatzani, por çfarë ke, cili është miraku më i madh që ke në momentin kur bebia do të vinë në jetë? Si do e laj? Do të thonë pjesa se si mund ta laj bebin është shumë e vështirë dhe duke e menduar, por që do kem dhe ndihmën e mamit edhe të vjerës, vjera është pediatre dhe sigurisht që do e kem ndihmë të madhe nga vetë ajo. Do hap derën e shtëpisë që të vinë të rinat. Do të ndihmojë. Tjetër, se duke diçka shumë e panjohur për mua. Po për emrin ke filluar të vendosh? Jam duke pyetur dhe miqt dhe familjarët, sepse nuk dua të tregojmë egoiste që ta vendos vetëm unë, ndoshta mund të ketë një emër që mund të ma thotë një familjar dhe të godasi, por që mendojmë se jemi tek emra shqiptar. Partneri është Partizan, i emrave shqiptar dhe do e respektoj. Mua m'pëlqejnë dhe emrat e huaj, por beset e shqiptarët. Kështu që keni filluar të bëni listën. Po, po fillojmë vash avash. Të bëni listën. Mirë, ndërkohë këshilla për nënat sa zëna të cilat aktualisht janë duke të ndjekur diçka për stilin, për veshjen e tyre, pra sa mund të japësh në moment? Të vishen komode, të vishen ashtu siç ato ndjen, pa thënë që shikoj un po bëhem mam tani. Domethënë mendova një moment të po bëhem mam, duhet ndryshoj garderobën. Jo, domethënë vishuni si ndjeni rehat, ta kalojnë edhe shtatzanin ashtu si ato ndjen rehat, mos e dëgjojnë shumë, mos e pyesin shumë. Unë këtë gjë bëra gabim në fillim që pyesja, gjithë më thoshin gjëra të ndryshme, duke filluar nga mikeshat apo në rrjetet sociale, mikeshat virtuale që i lexoja blogjet e tyre ku tregonin këshilla, sepse jo çdo shtatzani është e njëjtë. Edhe jo çdo përjetim është i njëjtë. E vërtet. Në lidhje me partnerin tënd ju bashkëjetoni, nuk keni bërë një ceremoni? Jo, akoma. Jo, keni plan të bëni diçka? Mendoj që po, e do vetë
momenti për ta bërë. Edhe martesën apo jo? E keni menduar edhe këto? Martesë jo, po kapim te justifikimi i pandemisë. Po celebrimin po. Celebrimin po, celebrim po, fest martesë jo, jam. Celebrimin do ta bëni përpara se të lind bebi apo? Mendoj që po. Mendoj që po. Është në planet tona, por le të shohim. Do të kemi erën tjetër diku nga mesi verës, ndoshta pa lind brenda. Po, po, do vi me kënaqësi, po. Ndoshta atëherë do ta vish si grua e martuar. Ashtu po, do kemi unazën. Do kemi unazën. Doja të komplimentoja edhe për xhaketën sepse më pëlqeu shumë, po e vazhdoj të shoh tani. Detajet janë shumë të bukura. Po, këto të dy ai ka vendosur vetë në pak. Sepse kjo xhaketë është një brand i shumë të njohur dhe kam parë tek shumë vajza dhe thash, "Okej, po i bëj një ndryshim të vogël që duket pak ndryshe." Super ato aksesorët. Po, është karamele dhe tjetra. Edhe kjo është thjesht tip uniforme, Edhe bukur. Gjithmonë me stil, gjithmonë me stil Angelina. Për mua është kënaqësi që të jem këtu, je shumë e ëmbël dhe faleminderit që jep mundsinë. Gjithmonë e mirë, pritur që të kesh këto muaj që të kanë mbetur sa më të lehtë, se sigurisht ato më të vështirë të janë përpara. Po, i kalova. 3 muajt e parë janë ata, le të themi. Bravo, kjo ishte. Rëndesa është ajo që të bezdis pak në muajt që i ke përpara. Po, e kam marr para si 8 muaj natë, është ai momenti pak më i vështirë, po që ja vlen çdo lloj sakrifici. Nuk llogaritë fare para kënaqësisë dhe bekimit që sjell fëmia. E imagjinoj që tani. Ura tash jo të gjithën edhe sa më mbar edhe të pres sërish në studio. Turoj më të mirat. Faleminderit. Faleminderit që ishe këtu. Ne kemi publicitet akoma pas pak.